إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد تندروار لازم sonte nuk e kemi vllahun ton muslimin të na lexoj, kështu që ne do t'i lexojmë hadithat vet. Do të kemi sot pjesë hadithet fillojmë me hadithet e namazit të duha. Është qala al-Imam Malik rahimahullah an Musa ibn Maysara an Abi Murrata an مولى عقيل ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أن أم هاني بنت أبي طالب أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى عام الفتح 8 ركعات ملتحفا في ثوب واحد. صلاة الضحى thot namazi I duhas. Namazi I duhas është namazi që falet namaz është namaz nafile që falet pas lindjes së diellit deri pak para se të arrijë dielli zenitin, derisa të hyj vakti I drekës, pak para se të hyj vakti I drekës, është koha e tij. Po ti do të thosh fillon 10-15 minuta pas lindjes së diellit dhe vazhdon deri në kohë të zenitit, pak para zenitit. Dhe është prej namazeve të lavduara, dhe prej namazeve që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka fal nganjëherë dhe I ka udhëzuar shokët e tij ta falin, siç e ka udhëzuar për shembull Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, që mos ta lej namazin e duhas, Këtu përmend hadithin e parë nga Ummu Hani bint Abi Talib, që ajo ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam është fal në vitin e çlimit të Çabës, vitin e 8, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka çliruar Mekën. E ka pasur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka fal 8 recate dhe ka qenë I mbështjellur në një thob, në një rrobë të vetme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë I mbështjellur, ka veshur një rrobë të vetme sallallahu alaihi wasallam kur I ka falë. Dhe I ka falë 8 recate. Kjo është për argumenteve që namazi duhas mund të falet edhe më shumë se 2 rekate, mund të falet deri në 8 rekate. Bile do prej ulema ka thonë kjo është maksimumi I recateve të namazit të duhas. Disa të tjerë kanë thonë jo, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë të qartë këtë punë ose të lirë këtë punë, të mund të falësh sa të duash, nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë salatul lejli mathna mathna, dhe ka transmetim tjetër salatul lejli wan nahari mathna mathna. Namazi I natës është 2 nga 2. Transmetim tjetër, namazi I natës dhe ditës është 2 nga 2. Ummu Hani transmetuesja e këtij hadithi është motra e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu. Motra e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu ka pas kunjen Hani, nana e Hanit, dhe emrin e ka pas Fakhita radhiyallahu ta'ala anha. E ka pas emrin Fakhita. Hani është ajo që në popullin ton njihet si Mihane. Emri Mihane është nga kjo bazë. Ummu Hani është motra e Abu Talibit radhiyallahu ta'ala anha. حديث تيتر مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره أنه سمع أم هاني بنت أبي طالب رضي الله تعالى عنها تقول ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره بثوب
قالت فسلمت عليه فقال من هذه فقلت هاني بنت أبي طالب فقال مرحبا بأم هاني فلما فرغ من غسله قام فصلى 8 ركعات ملتحفا في ثوب واحد ثم انصرف فقلت يا رسول الله زعم ابن أمي علي أنه قاتل رجلا أجرته فلان ابن هبيرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أجرنا من أجرت يا أم هاني قالت أم هاني وذلك ضحى tani transmetim tjetër nga Hani radhiyallahu ta'ala anha prap Hani është thakhetja çika miqës pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ali radhiyallahu an thot kam shkuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vitin e shërimit të Mekës atë moment ditën e shërimit të Mekës thot edhe kam parë duke u la ka qenë duke u lar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe bia e tij Fatimia thot e mbulonte me një rrobë thot që mos të shihej trupi i tij sallallahu alaihi wasallam Fatimia e mbulonte me një rrobë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thot dhe i dhash selam thot i thash selam aleikum e atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men hadhi kush është kjo thash un jam Hani motra bia e Abu Talibit ai ka thënë marhaban bi ummi Hani marhaba ummi Hani mirë se vjen Hani thot atëherë kur e mbaroi thot larjen thot u ngrit dhe i fali 8 rekate i mbështjellur me një rrobë të vetme pas dhe kur mbaroi thot i thash ja Rasulullah o Rasulullah vllai im thot ose biri i nanës teme kështu ka thënë Aliu thot se do ta vras një njeri të cilin unë e kam marrë në mbrojtje është i Ebu Hurejra ibn Hubeiras domethënë është prej familjes së ibn Hubeiras e atë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë ne e kemi marrë në mbrojtje atë të cilin ti e ke marrë në mbrojtje ose ne e kemi marrë në besë atë të cilin ti e ke marrë në besë atë thot Hani thot kjo ka qenë në kohë të duhas çka përfitojmë prej këtij hadithi e para përkujtojmë atë që nuk ka gjë të keqe njeriu të flasë nëse është duke u lar e dyta Hani radhiyallahu ta'ala anha e ka marrë në tregon sa rekati ka fal pejgamberi sallallahu këtë e kuptuam më herët e treta është se Hani tregon që ajo ja ka dhënë e ka marrë në besë një prej njerëzve të Mekës që ndoshta akoma nuk e ka pranuar Islamin apo ka pas ndonjë krim që e ka bërë më herët e ka marrë në besë e ka marrë në besë thotë e ka marrë në mbrojtjen e saj Aliu radhiyallahu anhu ka dashur ta vras e kjo ka shku te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu ka thënë qad ajarna man ajarti thotë ne kemi marrë në besë atë të cilën ti e ke marrë në besë thotë ne kemi marrë në mbrojtje atë të cilën ti e ke marrë në mbrojtje nga se mbrojtja ose besa një muslimani vlen për të gjithë muslimanët thotë nëse një musliman e merr dikë në besë besa e tij mbrojtja e tij që e jep dikujt edhe nëse nuk është musliman ai duhet të shkojë në vend të gjithë muslimanët e kanë obligim ta mbajnë besën që ai musliman ja ka dhënë atij të cilën e ka futur në besën në mbrojtjen e tij nga se edhe nëse ajo që e merr dikën në besë është grua edhe nëse ajo që e merr dikën në besë është grua pastaj vazhdojmë thot wa hadathani an Malik an ibn Shihab an Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى قط وإني لا أستحبها وإن كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يدع العمل وهو يحب أن يعمله خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم e transmeton nga Urwa ibn Zubairi nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha të ka thënë nuk e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të fal namazin e duhas asnjëherë. Mirë po unë thot mua më pëlqen ky namaz. Thot dhe e dua kët namaz.
Dhe vërtet thot Rasulullah s.a.s. nga njëherë e ka lënë një punë dhe e donte ta bën atë punë, nga friga se njerëzit do të punojnë atë, do ta bëjnë atë punë dhe pastaj ju bëhet atyre obligim, ju bëhet atyre fars. Thot pejgamberi s.a.s. ndoshta ka pas qef me bë diçka, mirë po e ka lënë nga friga se njerëzit do t'ju bëhet obligim. Siç e ka bë pejgamberi s.a.s. për shemb namazin e taravive. Pejgamberi s.a.s. namazin e natës e ka fal çdo herë. E ka fal vetëm. Mirë po me xhamat e ka fal veç 3 herë. Me xhamat në xhamit të tij e ka fal vetëm 3 herë. Pse? Sepse është friksu se do të bëhet obligim. E ne pastaj do të kemi mundësi ta çojmë në vend obligimin e Allahut subhanahu wa taala. E kështu ka bërë edhe me namaz të duhos. Edhe pse ai nga njerë është fal, edhe plus i kanë nxit sahabit e tij ta falin namazin e duhas, është namazi i duhas është namazin në namazin më të mira. Thot pastaj Malik an Zaid ibn Aslama an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha kanat tusalli ad-duha 8 rak'at thumma taqul لو نشر لي أبواي ما تركتهن ta tregon një transmetim nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha po ashtu se ajo i falte 8 rekate, namazin e duhas, 8 rekate dhe thoshte po të më ringjalleshin prindtë mi, nuk do t'i dy prindtë mi, po të më ringjalleshin nuk do t'i lija këto 8 rekate. Thot edhe nëse do ndodhte një gjë që të ngjallen nga varret babai dhe nana ime, nuk do t'i lija këto 8 rekate, thot që t'i takoja ata të shkoja te ata, por do t'i falja pastaj do të shkoja te ata. Kjo tregon për vlerën e këtyre rekate dhe këtij sunetin. Pastaj thot Jami'u subhati ad-duha. Hadithet e përgjithshme që kanë të bëjnë me sunetin e duhas. Thot Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لطعام فأكل منه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قوموا فلأصلي لكم. قال أنس فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس فنضحته بماء فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا فصلى لنا ركعتين ثم انصرف. Tani transmetim nga Enesi radhiyallahu ta'ala anhu, që vjen nga Enesi radhiyallahu anhu, shërtori i pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thot se gjyshja e tij Mulejke, ka pasur Mulejke. E ka thirr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ushqim. E ka ftu të haj diçka të ta. Thot edhe ka ngrën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka hongër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot ka thënë ngrituni që të falem për juve. Thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bë këtë namaz që të ketë bereqet në atë shtëpi me lejet Allahut subhanahu wa taala. Dhe pe mirësisë së tij thot që ai të jetë fal në shtëpinë e tyre. Edhe thot është ngritur dhe është fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot pastaj thot Enesi radhiyallahu anhu thot shkova thot e morra një hasër, sikur lloj tepihu, sikur lloj tapete e bërë nga fletët e hurmeve, thot që ishte nxirr thot nga ulja shumë që janë ulur njerëzit shumë nga përdorja shumë thot. Thot edhe thot e laga me ujë, thot. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngrit dhe o bën saft. Thot ai pejgamberi sallallahu doli përpara thot e un me një djalë u falem mbrapa dhe plaka thot u fal mbrapa neve. Do të jem bërë imami së pari, 2 burra mbrapa dhe gruaja plak mbrapa tyre. Nga se gratë falen mbrapa burrave. Thot në këtë formë është fal pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Thot prandaj thot na i fali pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, na i fali 2 rekate dhe pastaj thot u largua sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ثت مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أنه قال دخلت على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه بالهاجرة فوجدته يسبح فقمت وراءه فقربني حتى جعلني حذاءه عن يمينه فلما جاء يرفع تأخرت فصففنا وراءه تاني ترغنت عبيد الله بن عبد الله بن عتبة ka shku të thot jam futur te Umeri, kam hyrë te Umeri radhiyallahu ta'ala anhu në kohë të duhas, Dhe e kam pathët Umerin duke u falur, thot e pash Umerin duke u falur, thot. Dhe thot u lidha në namaz mbrapa ti, E atëherë thot më ofroi Umeri dhe më la në anën e djathtë të tij, më vendosi në anën e djathtë të tij, ashtu siç ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me Ibn Abbasin radhiyallahu ta'ala anhu, kur është fal namaz të natës ka dalë në të majtën e pejgamberit më ka qit në të djathtën e tij, edhe pse ky është fal mbrapa, është fal mbrapa ti. Thot më vendosi thot në të djathtën e tij. E kur erdhi thot Jerfa ka qenë shërptor i Umerit radhiyallahu thot, u mbrapa, u ktheva mbrapa dhe e bëm një saf mbrapa ti. Nga se kjo nëse bëhen 3 burra bashk, atëherë njëri del imam dhe 2 dalin mbrapa në saf. E nëse janë vetëm 2, atëherë njëri është imam, tjetri është që falet me imamin dhe ai rrin në të djathtën e imamit, dhe falen në një saf. Nëse janë më shumë, atëherë falen në 2 safa. Tani kjo ishte sa i përket duhas. Tani vazhdojmë me kaptin tjetër, thot. At-tajdidu fi an yamurra ahadun bayna yaday al-musalli, thot. Çai bën kjo rreptësia apo ndalesa e rrept që dikush të kaloj përpara namazdiut. Nuk bën thot nëse namazdiu është duke u falur, nuk bën të kaloj askush para ti, nuk bën të kaloj para ti mes tij dhe sutrës së tij. مالك عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن ابن أبي سعيد الخدري عن أبيه رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا كان أحدكم يصلي فلا يدع أحدا يمر بين يديه وليدرأه ما استطاع فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه thot سعد بن مالك بن سنان رضي الله تعالى عنه thot se Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ka thënë, kur të falet dikush prej juve, mos ta lej askë të kaloj para ti, dhe le të largoj me atë sa ka mundësi, thot. E nëse ai refuzon, thot, le ta luftoj, nga se ai është shejtan. Kjo çfarë do thotë, për shembull, njeriu është duke u fal, dhe kur të falesh, duhesh të çetësh diçka si themi kjo sutre mes teje dhe vendit ku falesh. Duhet të kesh ose muri ose diçka që është më e madhe se një plumb e madhe, thot, e vendos para teje kur falesh. Dhe nuk bën të kalojnë mes teje dhe sutrës tënde asgjë. Nuk bën të kaloj asgjë. Nëse mundohet dikush të kaloj, të pejgamberi sa ka thënë, shtyje, largoje. Nëse jo thënë luftoje, dhe mundoje shtyje me të rrept, nga se ai person është shejtan. Është shejtan që mundohet të ndërprej namazin, të ul vlerën e namazit tënd dhe nuk bën ta lësh askë të kaloj. E kjo përpara të populli jon kur kanë pas edukat shekullore të islamit, i kanë mësu shumë njerëzit që mos të kaloj askush para namazdiut. E maj men kur i shishim pleqë tonë dhe ku falë përpara, thoshin mos i dil përpara, kërkush mos i del përpara, se është ju falë. Mos i del kërkush përpara, sepse është ju falë, përshka që nuk bën të dal askush para namazdiut të ga falë. Pastaj thot مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن بصر بن سعيد
أن زيد بن خالد الجهني أرسله إلى أبي جهيم يسأله ماذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المار بين يدي المصلي. فقال أبو جهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار ما بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر لا أدري أقال 40 يوما أو شهرا أو سنة. تاني është një hadith tjetër që nga Zeid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala thotë që ka dërguar Ebu Nadrin të shkoj te Ebu Juhemi, që është Abdullah ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu I ka thënë shko te ai dhe pyete çfarë ka dëgjuar nga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për atë që kalon përpara namazliut. Atëherë Abu Juhaymi ka thënë që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka thënë, po ta dinte ai që kalon para namazliut se çka ka kundër ti, çfarë dënimi ka kundër ti, thotë, të qëndronte 40 është më mirë për të se sa të kaloj para ti. Të qëndroj 40 është më të qëndroj 40 është më mirë për të se sa të kaloj para ti. Ka thënë Ebu Nadri, ka thënë nuk e di, a ka thënë 40 dit, apo 40 muaj, apo 40 vite. Kështu nuk bën të bëhet kjo punë, nga se nuk duhet të qëndrosh dhe nuk bën të kalosh para namazliut. Pastaj thot Malik an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar أن كعب الأحبار قال لو يعلم المار ما بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يخسف به خيرا له من أن يمر بين يديه. Transmetim nga Ka'b al-Ahbar është prej tabiinëve që ka thënë po ta dinte ai që kalon para namazliut se çfarë dënimi ka, çfarë ka kundër tij, thotë, do të ishte më mirë për të fundosej ta fundoste toka, ta përbinte toka, më mirë se sa të kalonte para dikujt që falet, para dikujt që është duke u falur. Pastaj thotë وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر كان يكره أن يمر بين يدي النساء وهن يصلين. Transmeton nga Abdullah ibn Umeri që ai e urrente të kalonte përpara grave kur ato faleshin, nga se gratë janë sikur burrat, nuk ka dallim mes grave dhe burrave në obligimet e fesë së Allahut subhanahu taala përveç kur ka ndonjë gjë që I dallon ato nga burrat. Prandaj si burrat kjo vlen në kalimin para njeriu duke u falur, vlen si për burrat si për gratë, nuk bën të kalojnë para njeriu kur është duke u falur. Malik عن نافع عن عبد الله بن عمر مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يمر بين يدي أحد ولا يدع أحدا يمر بين يديه. Tani transmeton nga Abdullah ibn Umeri që ai nuk kalonte para askujt e as nuk e lente askët të kaloj para tij. Para tij thot në namaz, nuk e lente askët të kaloj para tij në namaz. Bismillah. Tani thot ar-rukhsatu fi al-mururi bayna yaday al-musalli. Ar-rukhsatu fi al-mururi bayna yaday al-musalli. Lehtësimi për të kaluar para namazit. Para namazit. Çka ka argumente? Kaptin thot çka ka argumente që tregojnë që bën të kalosh para namazit. Thot Malik an ibn Shihab an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال أقبلت راكبا على أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي للناس بمنى فمررت بين يدي بعض الصف
فنزلت فأرسلت الأتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد. Thot Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu, thot kam ardhur i hipur në një gomaric, në një magaric, thot. Dhe isha, thot, atëherë parafërsisht isha në bylyk, thot, u afrova, parafërsisht koha kur i hyn njeriu në bylyk, thot 13 vjeç apo 15 vjeç, parafërsisht në atë kohë kam qenë. E pejgamberi sallallahu falej, thot, në Mina. Falej pejgamberi sallallahu në Mina, duke u falur për njerëzit në imam, thot, ka qenë imam në Mina. Thot, dhe kalova, thot, para njerëzve, disa njerëzve në saf. Dhe zbrita, thot, dhe e lëshova magaricën të kollos. Thot, dhe u futa në saf dhe askush nuk më çortoi për këtë veprim. Veprimi Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu ta'ala anhuma ka qenë i paqortuar nga njerëzit, nga se ai ka kalu në saf, jo para imamit, nuk ka kalu para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por ka kalu në mas atyre që kanë qenë duke u falë mbrapa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata e kanë pas sutrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se sutreja e imamit është sutre atyre që falen mbrapa tij. Kjo është argument që për shembull në xhami kur bëhet pollovisa, s'ka gjë të keqe të kalosh nga safi nëse ke nevojë, s'ka gjë të keqe, nga se sutraja e imamit është sutra e jote, s'ke nevojë nuk ke nevojë të prestesh, por bën të kalosh pa problem. Kryesor mos kalo mes sutrës së imamit, para sutrës së imamit. Kjo është ndalesa. Kjo është ndalesa dhe për këtë arsye nuk e ka çortuar askush Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Masni thot Malikun annahu balaghahu anna Sa'd ibn Abi Waqqas kana yamurru bayna yaday ba'd as-sufuf was-salatu qa'imah. قال يحيى قال مالك وأنا أرى ذلك واسعا إذا أقيمت الصلاة وبعد أن يحرم الإمام ولم يجد المرء مدخلا إلى المسجد إلا بين الصفوف. Pastaj transmeton nga Maliku thot ka dëgjuar që Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu kalonte para disa safave, duke qenë namazi, duke u falur namazi. Jahja thot që Maliku rahimahullah ka thënë, unë këtë gjë thot e shoh të gjerë, nëse bëhet i kameti dhe imamit të hyjë në namaz, dhe njeriu nuk ka mundësi tjetër për të hyrë në xhami përveç në mes të safave. Pra për qëllimi këtu, thot, imami ka bërë tekbir, është fut në namaz, thot, njerëzit mbrapa tij janë duke u falur mbrapa imamit. Imami ka sutrën e tij. Sutra e imamit është sutra e njerëzve, dhe s'ka gjë të keqe në këtë punë. Pastaj thot Malikun annahu balaghahu anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu قال لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يدي المصلي. وكذلك مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه كان يقول لا يقطع الصلاة شيء مما يمر بين يدي المصلي. Thot, transmeton nga Maliku, thot, kam dëgjuar që Aliu radhiyallahu ta'ala anhu ka thënë, nuk e ndërpren namazin asgjë që kalon para namazit. Nuk e ndërpren namazin asgjë që kalon para namazit. Kjo është transmetim i ndërprer, nga se nuk dihet kush është transmetuesi që ka qenë mes Aliut radhiyallahu anhu dhe Malikut rahimahullah. Pastaj transmeton një transmetim tjetër të lidhur që Abdullah ibn Umeri ka thënë që njëtën gjë, thot, nuk e ndërpren asgjë namazin aty që kalon para namazit. Mirë po, hadithi i vërtetë është nga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi që është në Sahih Muslimit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë yaqta'u salatahu
al-mar'atu wal-himar wal-kalbu al-aswad. Namazin thot ta ndërpren gruaja qeni dhe gomari, ose në transmet tjetër të qeni i zi. Qeni i zi. Kjo është mendimi ose hadithi i qartë që pejgamberi sa ka thënë që nëse të kalojnë këta ta ndërpresin namazin. Edhe pse Aisha radhiyallahu ta'ala anha e ka refuzuar këtë hadith dhe ka thënë qysh na keni barazu me qen dhe me gomar, qysh na keni barazu me qen dhe me gomar. Mirë, hadithi është i vërtet nga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, prandaj duhet të ketë kujdes gruaja që mos të kaloj para meshkujve, nga se ndërpritet namazi atij burri, nga se hadith ka që tuadu salat, ka thënë përsëritet namazi nëse të kalon gruaja apo gomari apo qeni i zi. Edhe ka thënë çfarë dallimi është mes qenit të zi dhe qenit tjetër, pejgamberi ka thënë që qeni i zi është shejtan. Qeni i zi është shejtan dhe nuk bën të lihen këta të kalojnë para njerëzve në namaz. Kjo është kuptimi i vërtet. Thot pastaj vazhdon Imam Maliku, thot sutratul musalli fi safar, thot sutreja e namazdiut në udhtim. Thot Malikun annahu balaghahu anna Abdullah ibn Umar kana yastatiru bi rahilatihi idha salla. Malikut ka dëgjuar ose i ka mbrin Malikut se Abdullah ibn Umeri bënte sutre kafshën e tij kur ishte në udhtim, kur falej, e çiste si sutre kafshën e tij, devën e tij apo çka ka pas, e ka përdorur si sutre në namaz. Këtë punë ka bërë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po kjo është prapë transmetimi ndërprerë, nga se nuk dihet kush është në mes të Malikut dhe Abdullah ibn Umerit radhiyallahu ta'ala anhum. Malikun an Hisham ibn Urwa an abahu كان يصلي في الصحراء إلى غير سترة. Maliku transmeton nga Urwa, Hisham ibn Urwa ibn Zubair, se babai i tij, Zubairi radhiyallahu ta'ala anhu, falej në sahra, në shkret të tillë, nuk falej drejt sutre, pa sutre, falej pa sutre. Mirë, po ky veprim nuk është në pajtim me atë që pejgamberi sa ka bën, nëse pejgamberi sa ka urdhëruar që të falemi drejt sutres, dhe pejgamberi sa gjithmonë është fal drejt sutres sallallahu alaihi wasallam, ka qit diçka si sutre, ka thënë mithl mu'kharati ar-rahl, do të jetë sikur pjesa e mbrapme e shala e deves, e ka një pjesë të mbrapme që është, do thotë parafërsisht saktë para Allahut kështu, që mbështetet në ta, dhe as do të jetë e lartë sutreja, as do të jetë sutreja e lartë. Dhe duhet të bëhet në këtë mënyrë që të kesh sutre dhe të falesh, të falesh. Pastaj thot mesul hasba'i fi salat, meshu al-hasba'i fi salat. Çka kjo? Thot largimi i guralecave në namaz. Pse kjo? Nga se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam xhamit nuk kanë pasur tepiha, s'kan pas tapeta, nuk kanë pas shtroj, por janë fal në tokë, për të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka rënë shi, ju ka ball i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam lloç me balt, ju ka baltos balli i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se shiu ka rënë në xhami dhe është balt, është lloç toka, dhe ashtu është fal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E qëllimi këtu thotë që a bën të fshih guralecat nëse janë posaçërisht nëse është për shembull nxehtë i madh dhe ki guraleca përpara, ato mund të avrojnë ballin kur të falësh, a bën namaz duke qenë të lëvizë. Thotë Malik an Abi Ja'far al-Qari أنه قال رأيت عبد الله بن عمر إذا أهوى ليسجد مسح الحصباء لموضع جبهته مسحا خفيفا. Abu Ja'far tregon, thot e kam pa Abdullah ibn Umerin radhiyallahu ta'ala anhu
kur binte në sejdë, thot, i fshinte guralecat me një fshimje të shpejt, veç një herë, kështu një herë thot i bënte edhe fshinte guralecat që i kishte para vetes. Thot Malik an Yahya ibn Sa'id annahu balaghahu anna Aba Dharr kana yaqul masu al-haswa'i mashatan wahida wa tarkuha khayrun min humr an-na'am. Maliku tregon nga Yahya ibn Sa'idi që ai ka dëgju se Abu Dharri ka thënë guralecat fshihen me një dorë, me një herë. Për mirë thot të lihen është më mirë se sa të kesh shumë deve të kuqe, dhe shpërblim të madh. Mirë po, ky transmetim nuk është sahih, nga se nuk dihet lidhja mes të Yahya ibn Sa'idit dhe Abu Dharrit radiyallahu ta'ala an. والله تبارك وتعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.